Ndërkohë, diskutojmë pak edhe për një situatë që duke se ka rënë përsëri në sy të medias me Lili Saraç që vetëm pak më parë po e diskutoja në lidhje me planin e tre zyrtarëve për të vjedhur rreth 1.2 milion euro apo jo nga pozicioni që ata kishin. Na sqaron ndoshta pak na hidh pak dritë edhe në këtë çështje si qëndron e vërteta dhe si nis kjo histori që bie në sy të medias. Po në fakt është vërtet janë tre zyrtar të Ministrisë Financave, sekretari i përgjithshëm është personi drejtor juridik dhe përmbaruesi, të cilët nëpërmjet një skeme mashtrimi paktën çu i akuzon prokuroria, të cilët duke qenë se kanë paguar një shtetas të dyshuar dy herë për të njëjtin objekt, pra, duke qenë se ai është kompensuar fillimisht me një shumë e cila është vlerësuar nga ana e përmbaruesve, ka kryer disa procedurat e tjera, disa dokumentat e tjera, të cilat ka arritur të krijojë një skem tjetër për t'u paguar sërish për objektin në fjalë. Pra, duke qenë se ka qenë shpërnar, fillimisht ka marrë një pagesë dhe më pas janë kryer disa procedura, dokumenta, fatura fiktive, të cilat ka arritur të përfitojë një shumë tjetër, të cilën prokuroria thotë që është një dëm që i ka kushtuar shumë buxhetit të shtetit. Por nga ana tjetër, kemi pasur një reagim dje në dark të avokatit të edhe të zotit Gjokuta, i cili është sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Financave, duke quajtur që ky është një abuzim që po bën prokuroria, pasi nuk është se është provuar plotësisht dhe nuk është dhënë asnjë mundësi hetimi që vetë akti nuk është kryer, kështu që ishte është i pak komplekse, domethënë kjo çështje ka qenë në hetim gati kujtoj këtu 3 muaj më parë, ka qenë prokurori Ndini Tavani, Ndini është një prokuror i cili kandidon për të qenë garues në SPAK. Pra, prokurori i prokurisë posaçme, duke qenë se janë në tre vende vakante, por sigurisht është një prokuror i cili ka pasur edhe pra, nëse ai prokuror do kishte bërë një sy mbyllur, pra do ishte ndoshta edhe sa dy fishi i shumës që është gjetur në banesën e zonjës Rozeta Dobi. Pra ka pasur mundësi, por sigurisht ka ndjekur rrugën e drejtë atë të ndjekjes së hetimeve proaktive. Duhet cilësuar në fakt në gjykat roli tre personat, pasi nuk është ende ndarë, pra cili ka qenë roli sekretarit përgjithshëm, përmbaruesit dhe personit juridik, pasi sigurisht në çdo institucion janë institucionet në varësi të cilat konkludojnë me dokumentat më pas shkon tek eprori që hedhë dhe firmën e fundit, por është një dëm që ka kushtuar buxhetit shtetit një shumë kolosale, 1.2 milion euro dhe sigurisht duhet pritet në fakt verifikime që ka pretenduar avokati mbrojtës dhe nga ana tjetër mos gaboj ditën e nesërme ato do dalin para gjykatës së Tiranës për të njohur me masë sigurisht aty do të kemi më shumë detaje për të gjithë skemën e mashtrimit që pretendohet nga ana prokurorisë por në fakt që hedhet poshtë edhe nga avokati mbrojtës i zotit Gjokuta i cili është edhe sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Financave ka qenë drejtor dogane ka qenë me role të rëndësishme në administratën e shtetit i shkolluar mjaft mirë në jashtë Republikës së Shqipërisë por si duket që skemave të mashtrimit nuk i ka shpëtuar pasi sigurisht të gjithë duan lekun dhe disa e duan në mënyrë të pandeshme dhe të shpejtë ky është problemi shpesh herë në vende të vogla dhe të me korrupsion të lartë sikurse Shqipëria, edhe pse korrupsioni në fakt ndihet në të gjitha vendet e botës, po në vendet të vogla si Shqipëria po ndihet edhe më shumë. Po jam e lumtur që situata të tilla po i nxjerr edhe media në parë dhe po i dokumenton në mënyrë që ndoshta personazhe të tillë të bëhen shembull për një pjesë tjetër, edhe të mos jetë kaq e pa cënuar pjesa e vjedhjes edhe e korrupsionit. Të them të drejtë në çështja rasti Rozetës dhe rasti Ministrisë së Financave ka bërë shumë zhurmë në media duke qenë se pavarësisht gjitha përçmërive apo pavarësisht gjitha fjalëve që mund të thuhen nga ndërkombëtarë që jemi vend me pak korrupsion, por rastet e fundit kanë treguar vërtet që korrupsioni është në nivele të larta, përfshirë zyrtarë. Me aq para kush e di se çfarë mund të bëjë të mirë në vendin tonë. Pikërisht pra në duke qenë se grumbullojmë të dyja i thon 1.7 milion euro, kështu që me 1.7 milion euro. Edhe po ti numërojmë, nuk e di nëse mund të llogarisim ose se nuk i kemi të prekshëm. Se si kemi të prekshëm praktikisht. Edison, unë falenderoj shumë që ke qenë me mua në program, ishte shumë kënaqësi, edhe të komplimentoj edhe për gjithë informacionet që ti na sol në mënyrë kaq korrekte dhe uroj të të kemi më shpesh në program. Faleminderit. Edhe pse uroj të mos kemi kaq shumë situata të vështira sa këto që duket se po, të them të drejtën ne kemi një shprehje në kolegët e kronikës që lajmi i keq është lajmi i mirë për ne pasi kemi punë.